Nuk është në mesin e sektorve për të cilët kryeministri ndihet krenar. Sistemi drejtësisë nuk ka asi të figuroj në postimin e Albin Kurtit për rritjen e pagave, nga që gjyqtarët e prokurorët në fakt do të paguen shumë fish më pak tash tutje. Me ligjin e ri, kryetarit të Gjykatës Supreme i ulet rrogën nga 2950 në 1785 euro, sikur edhe krye prokurorit të shtetit. Nga 1028 euro më pak se tashti do të paguen gjyqtarët e Supremes, e krye prokurori specialis, ai apelit, apo edhe prokurorët e PSRK-s, të cilët do të marrin pag 1627 euro nga 2655. Me këtë vlerë i zbritet rroga dhe kryetarit të gjykatës së apelit. Gjyqtarët e apelit paguan 1470 euro në vend të 2389, aq sa kryetari gjykatës themelore. Gjyqtarët dhe prokurorët e nivelit themelor ndërkaq me ligjin e ri nga 1911 marrin pagë me zbritjen 1260 euro. Pavarësisht se me të bërë publik koeficienti që përcakton pagën për vitin 2023, Këshilli Prokurorial tha se do të rezervohet nga komentet, pasdite reagoi ashpër madje. KPK i kërkon avokatit të popullit ta dërgoj ligjin në kushtetuese. KPK konstaton përfundimisht se me këtë rast është cenuar funksionalizimi i sistemit prokurorial, nga që pretendimet e ngritura me ko janë të mbështetura në aktet, praktikat dhe standardet ndërkombëtare, dhe të cilat nuk mund dhe nuk duhet të cenojnë pavarësinë dhe funksionalizimin e asnjë pushteti. Se do të cenohet sistemi e madje rritet korrupsioni me uljen e pagave, kishin paralajmëruar publikisht edhe krerët e KGK-s, të cilët këtë një shkurt e kaluan në heshtje publikimin e koeficientit zyrtar. Për një ulje të pagave si kjo, gjykata kushtetuese kishte kthyer ligjin për pagat në 2020-ën.